Nuk ka kurkush ndaj strategji ose ndaj taktik, po veç jemi mirë qështu, kjo të shku në rrjedhën e vetë. E keni pa mas pari me atë konfirmimin që na jem qaq deputet edhe që ata nuk e votun. Tashti po shihet që veç po dojnë me lanë qështu, e, kjo pesha e fajit ma e madhe për këtyne që i kanë 42 vota, plus me ata aleatë të vetë. Po më doket që tash popullit Kosovës, po thom, që ashtu që keni votu, që ati që ja keni dhonë shumicën, menoj që duhet edhe kryetari i parlamentit mu zgjedh që ashtu që kanë votu populli Kosovës. Edhe nuk mujmë na me ndryshu. Për besë, unë jam të këqyrë edhe Fitore Pacollin e kësha votu. Edhe kësha votu edhe në një tjetër. I ka pas do probleme me toka që aty me megja, unë jam kogja praktik. Kjo është kushtetuese, ju takon atyne, që pa më intereson mu, janë e që i mozhin Vetëvendosje, s'kan dojnë le të qetë, t'ja votojmë edhe të kalojmë le të konsumon Albin Kurti që atë pjesën e vetë të formimit qeverisë. Për besë dile nuk di ja marrë pjesë mo.